me emrin e papërshkryshmit, atij që s'është i lindur prej kujt dhe s'ka lindur askënd, të vetmit Zot, le të shikojmë të rend tjetër madhështore nga Kurani, lidhje me historinë e Ibrahimit se si i Zoti mësoi të kalojë në monoteizëm, duke filluar të meditojë para ca statujave, dhe thamë në videon tjetër që pasi pa diellin, tha, "Ky është Zoti im, ky është më i madhi." Çfarë kuptojmë nga kjo faleminderit majt Zot? Pse Ibrahimi tha, "Ky është më i madhi"? Sepse e kishte kuptuar tashmë që Zoti është më i madhi. Ai që është krijuesi është më i madhi. E përsëri se kishte akoma të qartë se kush është, por që ishte një, që ishte krijuesi dhe që ishte më i madhi, tashmë i majë Zoti ja mësoi që ata arrijë ta kuptojnë. Por kur perëndoi dhe dilli tha jo. E thashtë në videon tjetër, ata që perëndojnë janë gjë, dhe çfarë mësoi i majë Zoti të kuptojë me këtë? Që toka dhe gjithçka që ishte në tokë ishte e krijuar, kishte një krijues. Qilli dhe gjithçka që kishte në qill, gjithashtu kishte një krijues. Pra i majë Zot qenka edhe më i madh se gjithë çfarë ne shikojmë, edhe që ne imagjinojmë në fakt. Dhe tani dalim tek konkluzioni madhështor që i mësoi majë Zot Ibrahimit, paqja e majë Zot që më thon, që ta shpreh monoteizmin e tij, besimin në të vetmin Zot, besimin në një Zot të vetëm. Dhe këtë i majë Zot na e tregon kur Ibrahimi tashmë shkon dhe ja thot popullit vet. Pas gjithë këtij meditimi, e thash, e nis që me ditë, e kap nata pa e kuptuar fare që ka kapu nata, aq i thelluar ishte në meditim e sipër. Kalon nata dhe vjen dita tjetër, perëndon dielli dhe tashmë i majë Zot i ka mundsuar shehadetin, deklarimin e njohshmërisë së Zotit. Dhe imagjino, aq i gëzuar që ishte, do e majë Zot do shikojmë në një video tjetër edhe këtë, aq i gëzuar ishte, aq i emocionuar ishte, sa o burra shkon t'ia thot popullit vetë. Nuk e kishte me arrogancë Ibrahimi, do shikojmë pse e them këtë. Por e kishte tashmë, i erdhi një lajm i mirë, po themi, dhe donte ta dante me popullin e vet, që mos të humbas populli vet, duke ia fituar nga baba i tij, që mos përfundojnë të humbur. Por ata e morën me armiqësi, do e majë Zot do shikojmë në një video tjetër se pse e morën me armiqësi ata. Dhe si shkoni u thot popullit vet për ta përfunduar, tha, o popullim, unë e mohoj gjithë çfarë ju i shoqëroni Zotit. Në sinqeritet të plot, drejtoj fytyrën time nga ai, që ka krijuar qiejt dhe tokën. E vini re, tashmë e pa që edhe qiejt, i pas ka krijuar ai, më i madhi, i padukshmi, që nuk shikohet dot me sy të lirë, i pa përshkrueshmi, i pa imagjinueshmi, më i larti, më i madhi, më i bukuri, i vetmi pa limite, krijuesi dhe sunduesi gjithësisë, i çfarë shikojmë dhe çfarë nuk shikojmë, çfarë dim dhe çfarë nuk dim. Thot dhe unë nuk jam nga ata që i shpikin ortak Zotit. Bërë Zotash, shpikës Zotash, shumë Zotësh. Pse e thot të? Sepse ata shpiknin Zot. Dhe kujt i duket i habitshëm nga zëllimi Ibrahimit paqja e majë Zot që më thon, sipas jush kush do të ishte zbulimi më i madh dhe më i rëndësishëm për njerëzimin në rruzullin tokësor? Diamantet, floriri, argjendi, çdo lloj dije që po i majë Zot na ka dhuruar, çdo lloj ushqimi apo veshmbathje? Jo. Zbulimi më i madh që i mundson i majë Zot njeriu në rruzullin tokësor është që të kuptojmë që ka vetëm një Zot, kush është ai dhe qëllimi për cilin na ka krijuar. I majë Zot na i mundson të gjitha në çdo moment për si që pëlqen atij. Amin. Gjithçka në këtë botë është kalimtare, asgjë nuk është e krahasueshme me botën tjetër. Plus fakti që bota tjetër është e përhershme. Çfarëdo që t'i jepet njeriu në këtë botë, do të dilte me humbje, nëse nuk beson në të majën Zot. Ja pse e thoti majë Zot në Kur'an, në një varg kuranor, që ditën e gjykimit, ata që nuk kanë besuar dhe që kanë kryer veprime për në xhehenem, po ta kishin në dorë, do donin ta jepnin gjithë botën, sikur të ishte me flori e me gjithçka, në këmbim, për të shpëtuar nga dënimi. Se e thash në një video tjetër, mosbesimi çon deri aty sa njeriu tek struktura pastruese, tek xhehenemi, i ngel vetëm kërbishti. Pastaj po deshi majë Zot, e nxjerr nga aty. Parma ngel vetëm kërbishti, fara e njeriu. E përsëris edhe ti shoqërosh dikën të majtë Zot, shkon afër. Pastrimi është me kohë zgjatje dhe temperaturat janë super të larta, plus veprimet e gabuara. Ja pse s'ka asgjë për të habitur që Ibrahimi vrapoi me vrap nga vendi ku ishin statujat për të lajmëruar popullin e tij, që të shpëtonin. Pse? Pse Ibrahimi e bëri këtë? Do i majtë Zot do shikojmë në një video tjetër edhe këtë. Sepse nuk kuptoi vetëm që ka një Zot, dhe se kush qenë ka gjithashtu, çfarë atributesh paska, por edhe që nuk na pas ka krijuar kot.